Eish un kip të tutoriale amra de kabo, kibabe kore split token die lenden korajai. On groho kore mon ragben, je lenden grohon korar jone, apnar valet balance smart coin takte hobe. Apnar manye bagger valet tike kulun, prodan screen split kujun, ebong edit click korun. Token patate send button click korun. Apni je valet tikanai token patate chan, ebong lendener poriman te likun. Kormo action nishe to babe confirm korun. Lenden shofol babe shompon në hojeqe, ta njërdesh kore take e mon ekti screen u posti të hobe. Split token për te hole, risiv botëm e klik korun. Gje screen të shamne kolbe, ap një apnar valetër të kanatër adres dhe këte paben, gje apna ke kopi korte parben, sheshate ekti QR code akare të kanatë o. Ap një shudu klik kore, të kanar adres të bon QR code të ke kopi korte parben. Ap një gje token glip për te qanë, ta obilum bëli këte parben, e bon gjar kaq të ke apni lenden për të qanë, ta ke QR code të patate parben. Gjokon bë buhar kajri user code të scan koren, të kon apnar on roder prek këte request kora poriman të obilum bëj të adr screener monitoru për dorshë të hobe. Amra apna ke mone kërje diqi, gje split tokener gjekono outgoing lenden gullo, e mon ke gjyti ta ek haqartir mod dhe ek i split të hojë take, shëmos të tokener bojosh punora e sit kore take. Apnar gjyti kono doronër pros në take, ta hole on groho kore shohajetër timër shate gjoga gjok kurun, e bong ete amra apna ke shahat gjokorte pere kushi hobo. Amra apnar shofol kaq kam në korqi.